edhe një nga njësit më të mirë të çështjeve ndërkombëtare, por gjithashtu edhe kryetari i partisë ADEU. Zoti Osmani, faleminderit, kënaqësi që të kam në studio live. Dalmi pak te kjo vizitë dhe mesazhet. Padyshim që vëmendja shkoi te zhvillimet ndërkombëtare, nuk duhet harruar, por dalmi pak te zhvillimet brenda vendit dhe pastaj kalojmë edhe ato ndërkombëtare. Atëherë ishte një vizitë jashtëzakonisht e rëndësishme, sigurisht në këtë moment gjeopolitik në cilin ndodhet planeti. Ne kemi qenë bashkarisht dhe kemi diskutuar vazhdimisht vetë vizita dhe konteksti i vizitës së zotit Blinken sot, dhe të gjitha deklaratat, madje duke përfshirë këtu edhe konferencat për shtyp të gazetarëve të huaj, treguan se sa e të rëndësishme janë sot marrëdhëniet ndërkombëtare dhe se si e gjithë bota sot, e gjithë planeti, janë të ndikuar nga kjo, nga çdo zhvillim që ndodhë në çdo cep të ti. Dhe kjo e bën botën shumë të vogël dhe i bën të gjithë shumë të ndjeshëm nga gjitha zhvillime. Dhe kjo e bën jashtëzakonisht të rëndësishme vizitën e sekretarit Blinken për rajonin në veçanti dhe për faktorin shqiptar për rajonin në përgjithësi dhe për faktorin shqiptar në veçanti. Është interesante ftesa e Departamentit Amerikan Shtetit që në fillim herës para se të mbëri zoti Blinken këtu, ftesë e tyre për të mos bërë pritje madhështore, por për të bërë pritje sa më thjesht, gjë që tregon momentin kritik në cilën ndodhet bota, pra nuk kemi nevojë për shumë saltanete, kemi nevojë të merremi vesh, të punojmë, të ecim përpara, të rrisim partneritetin, forcojmë marrëdhënien dhe të shkojmë përpara. Sa i përket pastaj mesazheve që ka çuar zoti Blinken, ato vinë shumë dimensionale, vinë për lojën e brendshme politike në Shqipëri, për cilën ai ka preferuar thjesht, vinë për rajonin në mënyrë shumë modeste, por vinë në vijat të trasha strategjike, duke folur për marrëdhënien e Shqipërisë, duke dhënë mesazhe të qarta për lojtarët e tretë, siç janë Rusia, ndoshta edhe Serbia, që kanë nevojë dhe përpiqen të japin ndikim në Tiranë. Të gjitha këto mesazhe ai i ka dhënë. Pa diskutim, mund të flasim shumë për këtë arbër, në qoftë se ke pyetje konkrete të lutem. Duhet ta marr hapasapi. Ta bëjmë bisedën sa më koncize, sepse mund të flasim deri nesër mëngjes për atë që ka thënë. Jo, s'kemi aq kohë, nuk kemi aq kohë. Ka dhënë shumë mesazhe të mëdha. Po, ndalemi, duhet ta marr në mënyrë kronologjike. Mesazhe që ju lexuat te zoti Blinken, sidomos për situatën më të fundit të tensionuar në Kosovë për çështjen e dinarit dhe kritika të ashpra duhet theksuar nga dash në drejtim të zotit Kurti. Si lexuat fillimisht të pjesë? E lexova me shumë kujdes dhe madje kujdesi im u shoqërua dhe u pasua nga një trishtim kur në të njëjtën minutë kur zoti Blinken ka qenë duke folur për Kosovën dhe për problemet që lindën me dinarin, ambasadori amerikan në Prishtinë ka dhënë një deklaratë në të njëjtën minutë, pra zoti Hovenier, siç e paraqisni edhe ju në insert, ku ka thënë që tashmë vendimi i Kosovës për dinarin e ka ndikuar, tashmë i ka ndikuar, pra marrëdhëniet me Kosovën nuk janë më si më parë. Që do të thotë që kemi një trajektore... Madje, ka thënë dhe për masa, për ta plotësuar pak. Mund të ketë dhe masa. Pra, diçka e pa imagjinueshme më herët. Pra, unë nuk ju thash pa qëllim që ka thënë vendimi i Kosovës për dinarin tashmë ka ndryshuar trajektoren amerikane në Kosovë. Dhe ky është shumë shqetësues, dhe ky është një mesazh që duhet lexohet me shumë kujdes dhe me shumë urgjencë nga zoti Kurti fillimisht, dhe nga klasa politike e Prishtinës, e cila edhe pse sigurisht mund frymëzohet nga Tirana, është ajo që në fund të ditës vendos. Mesazhi për Kosovën është i qartë, me sa duket amerikanët janë të vendosur, që përveç se t'i tregojnë Rusisë që nuk do të lejojnë asnjë lloj interference ruse apo të lojtarëve të Rusisë në rajon për destabilizuar Ballkanin, në të njëjtën kohë do të ruaj një linjë të ashpër me Kosovën, linjë e cila i përcjell Prishtinës zyrtare dhe veçanërisht zotit Kurti mesazhin që ne nuk do të lejojmë që të na e prishësh lojën dhe të na e prishësh skemën. Unë mendoj që edhe Rama i shkoi pas në të njëjtën violinë me zotin Blinken kur i tha Prishtinës që ju duhet të bëni çdo hap të koordinuar me faktorin ndërkombëtar, pasi këtë herë ndryshe nga herë të tjera
përcolli edhe një kritik modeste për mikun e tij Aleksandar Vučić kur foli për sulmet terroriste në Bajs, gjithashtu ishte ftesë për Albin Kurti. Pra, ardhja e ftesës nga sekretari Blinken me këto nota tregon qartësisht se rajoni nuk e ka temperaturën të mirë. Kemi rajon me temperaturë febrile, gjendje gripale që duhet të studiuar mirë nga Prishtina, nga Zoti Kurti, nga klasa politike në Kosovë, dhe ajo shqiptare majsa të mundet të ndikoj të lexojmë me shumë kujdes mesazhet amerikane, mesazhet e Bashkimit Evropian në këto momente pa e kompromentuar në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë kosovarizimin e çdo milimetri të Republikës Kosovës dhe vendosin në vijat e kushtetutës Republikës Kosovës të gjithë kuadrin e angazhimit, veprimit dhe të ushtrimit të sovranitetit të Kosovës në tyre të saj. Zoti Osmani, nuk duhet të harrojmë bazën e Kuqovës. Rëndësia që ka e theksoi pak ditën e sotme edhe Zoti Blinken, por nuk e la shumë të hapur diskutimin për një bazë të NATO-s në Porto Romano, pra për portin, do vendose me NATO-n, do diskutohet, pra gjeti një mënyrë diplomatike për të mos u përgjigjur, ndërsa përsa i përket bazës e Kuqovës, gjithçka duket e qartë dhe do kemi një inaugurim të saj në javët që vijnë, tha. Po, Zoti Blinken ishte i qartë, sepse në të gjithë trajektoren e mesazheve të tij, bashkëpunimi politik ka qenë i gërshetuar ngushtësisht me bashkëpunimin ushtarak, që do të thotë në këto momente në cilat ndodhet bota dhe në këto momente në cilat kemi zhvillime shumë të nxehta në Ukrainë, në lindjen e mesme, por ndoshta edhe në detin e Kinës Jugut, mendësia ushtarake apo aksioni ushtarak në diskursin politik të sekretarit amerikan të shtetit është fuqimisht i pranishëm. Dhe vënia e theksit të Zotit Blinken ndaj dimensionit ushtarak dhe të bazës së Kuqovës në këtë moment delikat në cilin po kalon rajoni ku ka vazhdimisht tentativa për ta destabilizuar atë nëpërmjet luftës hibride, nëpërmjet lojtarëve të padukshëm që të bëjnë përplasjet proxy, dimensioni ushtarak i përcjell nga Zoti Blinken, veçanërisht për bazën e Kosovës, tregon qartësisht se Shqipëria dhe shqiptarët, tokat shqiptare, trojet shqiptare, tashmë është marrë në vidi do t'jenë një bazë amerikane dhe një pik e rëndësishme ku geopolitika amerikane do të ngullë kompasin e saj për çdo lloj rrotullimi të interesave amerikane në rajonin e Ballkanit, por edhe në Europën Jugëlindore. Pra, është një përpjekje e Zotit Blinken për të dhënë mesazhe në lindje dhe në Moskë dhe se jo edhe në Pekin që kompasi amerikan ushtarak do ta ketë ngulljen, pikën e tij, pra shpatullën e tij të ngullur në Kuqovë, kemi dhe Bond Stillin, sigurisht në Kosovë, po do të shërbej si një garanci për mbrojtjen e interesave strategjike amerikane dhe një mburoj më shumë për kontratën e ripërtërir amerikano-shqiptare për 200 vitet e ashtë, 100 vite kaluan, 300 vite ishte kontrata që notarizoi zoja Hillary Clinton kur erdhi, dhe tashmë Zoti Blinken mendon që në këto kohra të trazuara në cilat kalon trajektoria e planetit, pra rrugtojnë fatet e planetit, beson se administrata amerikane, pra se nuk mjafton vetëm politika dhe diplomacia për të ruajtur dhe për të mbrojtur kontratat që ata kanë ndërtuar me shqiptarët. Dhe për këtë ai e vuri theksin se do të kemi një inaugurim shumë të shpejtë të bazës Kuqovës, madje mund të ketë dhe një vizitë të dytë të tij për të ardhur dhe për të përcjell pjesën e dytë të mesazheve pasi llogaritë amerikane për lojën e brendshme politike në Shqipëri ende nuk kanë mbaruar. Zotë Osmani, kam dhe një pyetje tjetër, pasaj do t'u lë dhe me angazhime tuaja, pasi kjo është një çështje që do të diskutojmë edhe në ditët dhe në javët në vijim.
Ka patur disa deklarata të zotit Blinken që ka qenë edhe komplimente për zotin Rama, për një leadership i mirë, një kryeministër i mirë. Kam patur disa të ftuar dhe i kam pyetur, janë epitete që janë përdorur për kortezi apo janë të vërteta në sytë e zotit Blinken? Unë nuk mendoj se zoti Blinken vjen këtu për shpërndar diploma apo certifikata të mirësjelljes. Sigurisht është pjesë e kortezisë, ata janë gentlemen, janë të kujdesshëm me çdo njeri që e takojnë. Amerikanët sot takohen me grupe terroriste, jo më me takohen tatar, flasin në Gjip, flasin në Poloni. Pra, Amerikanët e kanë mirësjelljen dhe këto gentilencat në takimet, nuk përjashtohet pa diskutim edhe ndo një porosi lobuese nga Alex Soros, miku i ngushtë i zotit Rama, i cili tashmë nuk është më një mik i fshehur dhe që ka ndikim të fortë në Departamentin e Shtetit, nuk përjashtohet mundësia që Alex Soros të ketë bërë një lobim të caktuar për të sjellë një dëshmi, por nuk e pash zotin Blinken të tretur për zotin Rama. E pash një moment, një deklaratë du korrekt kryeministri në detyr të një vëndi shumë mik dhe shumë alat. Ata kanë thënë që ne marrëdhënien e kemi me popullin shqiptar dhe jo me qeveritarët shqiptar. Nuk pash për hirë së vërtetës, jo se unë jam në opozitët, mirë kupto. Jo, pa tjetër, atë që patë, jo, atë që keni parë, nuk si ta shikoni ju, po. Nuk pash ndonjë tretje të zotit Blinken. Është bisedë kortezi, ata ashtu sillen me gjithë, të tilla biseda, të tilla takime, ata janë gentlemen, është shkolla anglo-saksone, anglo-amerikane, që përdorin kësoj mesazhe, kësoj përkëdheljesh në takime të tilla, sepse kush do e pëlqejmë apo nuk e pëlqejmë, Edi Rama sot përfaqëson, është kryeministri i Shqipërisë. Për këtë arsye, ai është balloria, është oazi i cili grumbullon lëvdatat amerikane, por edhe kritikat e tyre në rast se do të jenë në momente të caktuara. Kështu që e shoh me shumë normale deklaratat e zotit Blinken dhe pjesë e artikulimit të diplomacisë amerikane për të qenë të kujdesshëm dhe për të përkëdhelur këtë misi strategjike e cila do t'i duhet shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës në sfidat e reja geopolitike që kanë në rajon dhe në veçanti dhe në Europën një klindore në përgjësi. Zotë Osmani, faleminderit shumë që ishin në Studio Live dhe që gjetët kohën. Faleminderit. Faleminderit ju, Arbër. Kënaqësi.